Eu estou no aeroplano, hã? Qual é? Precisa? Só nem eu. Vá, pouco aí, pós família. Cuco. Não estás só que fui aqui à leilha? Mesmo, é a mesma. Minha nota de dobar. Tens de se bar. Sempre tosse, hã? Não te contas que há algum, não? Às vezes acorda e dá-lhe pê. Lá e queiras, para dentro. Qual é sempre tosse? Chai, sempre tosse. Chai, multi. Agora vejo-me dar pipurgues, lá. Ora, para domen dhe rakën e vlogën e të kjeles. Mira, të mënu me selen, me bekimin, me arpenin, ba djava. O shku, në kafe në ka po problem. Kamionin në i mërën. Së përdi, kam ja mojt, vla. Unë qëtëm, unë e mazje kam dhe për policisa, unë ati ja kësha qëtë atë nëllë mëti, për të kërë për të ka zëjë drejtë. E, shokër e ki këto, përse të punë një mërë. Qa pa për ekra? Ekra sa dur derim tenk, vi qa ka njerë që janë grejnë kam, vla. Për që atë këmë thiru ty? Lema më mbre, lema më mbre, o ti atë qi atë nërë gjatë, më duhe! Mostarin, mostarin. Ato, lema më mbre, e, lema më mbre, lema më gjatë. E, o që bërë tërshë në nërë, o, gëm, ato e majmenë si kërthni. O, i ka bërë njerës, ajo, ka bërë njerës, pasha zotë. Po, në kënë të atë bërdoqët më rekaplejt, më repat ja qi bërë nërë. Mo, kanë dyshu sanet, me bezmese, kanë dyshu sanet. E njeri mu, shumë që këva më të tosë. Ambient. Përshëndetje. Mirama. Si je? A i mirë? Kjo është Nora, një shohë që jam ja. Kjo është Vesvesja, pedin telefon. Më vjen mirë. Shumë e mirë, shumë e bukur. Gjithë ke dorë që është, gjithë ke pasë qërë. Ajde. A po të ne diqka me pita? Me diqka pita. Një rakia rrushit, këtuhit. Po. Adhe i përseshje. Oke, për juve? Titon? Si gjithë një viski. Okej. Êshtë një shohë që e meni, Nora që më punë në shashërën të. Së po rrijet vetë, vla, që ka me po këtë vetë? Gjithë ka ditë. Me dismalit. Gjithë ka ditë. Gosele. Po e vezvezë. Qëto e lema një mu? Po, ka po njerës, ajo vezvezë. Na. Lema. E boftë mirë. Aje, valirë. Aje, gjuar, për kryte dalipit, ha? Djeva. A jemi gati. Kësaj herë, qala vdekun e dutonit. Ti? Dga që mi e më bas. Ti e merë lutën e blerimit. Po, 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 së në rajko. Lako? Gati jam dalë. A jemi gati? Gati. Armët? Krejt. Armët e gjata? Në gjip janë. Në gjip. Hirë shumë. Edhe ta dini se mision jo në merë fund kësaj herë. Se e ka thirë dhe atë Vesvesën, e? Ju e dini kush është Vesvesja. E ka thirë prej Frankfurti, Benionën, jasë qifësha, be... Kukë, bre! E ato ma leni mu që ja kodhë dhe në ti bëhë, zi qëka jo t'je nërti. Pra, loj nuk kam e këtë punë tonë. Qovë se jemi gati, hecim, a? A shkojmë? Shkojmë, shkojmë. Ngarë, në nëmë e dy të i variantë, a? Sperrot, ba. Pëllinë. Kam ja mojë. Ka bo njerë që ka bo një dheta, 5-5. Atë lakën e ka prej fillimit, e ka atë fitën, e ka 101 milion dreshen i ka me veti. E, ba, jop, jop, bo ma muni viza po iki, s'kur qëtë po vjetë, edhe nuk. Selin. Morë me zvesë me përpushojnë pak nërë që, ku ka lëdo kë? Lëdo sari për aeroportit. Aeroplane kam. Zvesë kam, zvesë kam. Hajde, se i merë Nora, hajde. Bush malë një është. Nora, në shkum nash. Okej, ku shori se një lukë. Hajde. Hajde, Vesvese. Hajde, Vesvese. Mirë se në erë dhe njerë. Që do vetë? Shumë mirë valoj. Këtë i kjortë. Ales këla. Vesvese. Po pëshoj pak, ha? Edhe ashtu i e ljohën, shtëri ju pëshoj shtirë. Po. Se na përta bim në e qeba një qka. Selo, një qebe mi apru Vesveses. Ja, është të pivinat tia. Një eker, po, vala. Hajde. Maj sigur të për jo. Shtiju, shtiju, shtiju. Lipidat muzën baka, po lirosh. Ja, mre, ja, mre. Elbete, kusë të dhije. Hajde, mos të një neqë. E, qatë heker. Qa është. Bëjnë një telefon bekimit ose Arbenit, su i dëkë në më avansonte. Sërë, diqka së më do këtë mungë, qëto se po bimë po përshojnë pak. Ajde, Vesvese, latën e mirë. Ajde, bismillah, bismillah, opa. A, qështu një i sigurës.
Pe aeroportit, vezvesën edhe atë selin, i kem përcjellë janë dalë në rrugov. E kem pa ku e kanë lanë kerrin, e u takun me një plak. Shkun të një përpjet. Atër, pse s'kry do të punë? Vetëm qa po thusht të... bës. Atër, kry një punë? Kry një punë në stash. Atër, bës. Shumë. Nuk di. Nuk di? Kjako, kusho kjo? Ta shë mërvesh, kusho kjo. Katoni! Nuk e di. Qish nuk e di? Nuk e di. Së do në me kalzu, ku është Toni? Lidhe se pe marri me veti. Moj që... Cire t'ju... Në kalzën t'ju atone, as kalzën t'kazojnë... Toko... Hes!